Live from Tirana. Live from Tirana. Tirana dhe jemi tani më në studioshin Jaho Brahaj, ai i cili ka shumë për të na thënë sepse momentalisht jemi duke përgatitur së bashku me Ministrinë e Kulturës dhe disa studiues, ne nuk jemi pjesë e këtij procesi, por ka shumë njerëz të cilët janë duke punuar për të çuar një dosje pranë UNESCO-s, një dosje për xhubletën, e cila ne presim që të jetë një pasuri e mbrojtur nga UNESCO kulturore. Kemi Jaho Brahaj, kënaqësi që jemi ne. Mersi që t'jemi në studio. Faleminderit. Jemi duke punuar, sikur se thash, për këtë, që është një proces shumë i rëndësishëm, sepse të mbrosh kulturën, folklorin, traditën e një vendi, është gjithmonë diçka që na në një farë mënyrë na mbledh të gjithë, por a e njohim në xhubletën aq mirë së pari? Herën e radhë të parë do të themi që është një lajm shumë i mirë, shumë i gëzueshëm që Ministria e Kulturës më së fundi ka krijuar një komision shtetëror për përgatitjen sipas kritereve të UNESCO-s që kërkohen për të futur edhe xhubleta si pasuri e njerëzimit. Xhubleta është një nga veshjet më të vjetra të popullit shqiptar, gjenet vetëm tek shqiptarët në trojet e tyre etnike. Vetëm tek shqiptarët. Vetëm tek shqiptarët. Në asnjë vend tjetër në Ballkan. Në trojet e tyre etnike themi sepse gjenet edhe jashtë kufive administrative shtetërore të Republikës së Shqipërisë në Malin e Zi. Malin e Zi ku ka shqiptar. Edhe në një pjesë shumë të vogël të disa fshatrave të Kosovës. Ah, okay. Është një veshje që ka një lashtësi të habitshme, nga i herë dhe të pabesueshme kur e bisedojmë kështu. Ajo dokumentohet në artefakte të ndryshme të gjetura në trojet e Ballkanit 4000 vjet më përpara. Kuptohet që ajo ka pasur edhe zhvillimet e tyre. Dhe xhubleta me pamjen që ka, me gjithë pasurinë në zbukurimet dhe në motivet grafike që ka me kulte, me përmajtje mitologjike, ajo është me vlerat e jashtëzakonshme edhe për mbar Ballkanin, edhe për si për pasuri, edhe për Europën, por mbi të gjitha ne duhet jemi krenar sepse ajo është ruajtur e trashëguar vetëm tek shqiptarët. Po ta marrim ta studiojmë, domethënë vetëm xhubletën si veshje. Ka marrë forma të ndryshme gjatë viteve. Do të them më përpara mund të ketë qenë edhe me ngjyra, ndërsa tani ka dy tipe, është e zeza për gratë dhe e bardhë me të zezë për vajzat e reja. Ka xhubleta ka dy tipologji. Është e njëjta xhubletë që të mos kemi nga Teresa, po. Por ka dy tipe. Pastaj është nën tipi është kjo e veshjeve për vajzat, domethënë për të pamartuarave. Në qoftë se do të hymë të diskutimet për ngjyrat, atëhera po të shohim atë veshjen që është veshja e ngushtë, xhubleta e ngushtë, ajo i ka të gjitha llojet e ngjyrave dhe është tepër e larmishme në ngjyra, kurse xhubleta klasike, po e quaj unë, ose xhubleta e malësisë së Shkodrës, ajo ka ruitur shumë më pak ngjyra të ndryshme dhe kryesisht i ka edhe qëndisjet, ornamentet, motivet që ka vendosur edhe në të zezë mbi të zezën. Ka pas studius të huaj, sidomos në shekullin 19, udhë përshkruse, kështu që thonë që xhubleta ka ngjyra të ylberit. Në qoftë se neve sot dum ta vërtetojmë atë, e vërtetojmë plotësisht të xhubleta e ngushtë që gjinët në duka gjinë shalë, shosh, të postripa, të brigjit e drinit që janë njësër fshatrësht të rrethit të Pukës dhe në Lekbibaj. Aty e kemi xhubletën dhe gjithë studiusit tonë që kjo është varianti, ose ma mirë me thonë të themi që është ma burimore, ma e vlasht, ma e vjetër, ajo i ka të gjitha llojet e ngjyrave. Këtu të shit do të hynë, sepse ka shumë koleksioniste, kështu që kryojnë edhe teori kështu. Ka qenë xhubleta tonë, me shumë gjyra, ranë, ca vdekje, u bo e zezë. Ka dhe nga ato që thonë, në shemo, erë, e vdishë Skënderbeu dhe u bo, me e përfitoj. Jo, xhubleta, me vërtet, ajo ka psu transformime, nërshime në kohë, por ajo duke pa të dy variantet e saja, që është e njëjtë, pa ka shumë, duke pa variantin, ajo ka të gjitha ngjyrat. Mirë, le të kalojmë tani tek le të kthehemi tek procesi që ka të bëjë me UNESCO-n. Kur presim që të jepet përgjigja nga UNESCO? Sipas
rregullave që ka UNESCO, brenda muajit mars do dorëzohet dosja dhe përgjigje pritet në muajin shtator. Jo për këtë, po kështu është janë procedurat, ose paraqitet në shtator dhe para, edhe me fjalë me ajo ka muajin mars dhe muajin shtator. Ah, okay, janë le të themi afatet. Por çfarë ndodh në rastet kur UNESCO e merr në mbrojtje? Si ndryshon statusi i xhubletës? Shiko, neve jemi kemi kriju edhe një farë plokështie, nuk po them dembelizëm në studimet e në këto, dhe ne gjithmonë kemi kriju me që ne ka ndihmu Europën që nga vitet 90 e këtej, ne mendojmë që të tjerët do të na i kryjnë të gjitha punët. Pa. Xhubleta mund të futet në UNESCO, dhe gjitha mundësit janë që të futet në UNESCO, por xhubleta po u fut në UNESCO, mjafton regjistrohet atje dhe mund të japi UNESCO në një ndihmë për ta mirëmbajtur, për ta konservuar si i thon në gjuhën atyre, 1 2 3 4 5 6 xhubleta që janë klasike. Neve duhet të shikojmë në vetvete si shoqëri, dhe shoqëria ka institucionet kulturore, çfarë do bëjmë me xhubletën? Pavarësisht UNESCO-s. UNESCO ka një, ne e regjistruam në UNESCO. Ja u regjistruam atje, po problemi është këtu tek neve, pse bëhet gjithë kjo punë? Kjo punë kërkon studimin e xhubletës, popularizimin e xhubletës, konservimin e xhubletës. Ne s'kemi një muze. Paktën të kishim një qendër diku në Shkodër apo në Tiranë, ku njerëzit të rrit të shkojnë të njihen me proceset e xhubletës, me pasurinë e xhubletës, me atë psikologjinë, pse ka është rritur kjo xhubletë, sepse xhubleta është një veshje që ju them ne shumë e lashtë. Dhe ajo nuk është rritur në një ambient dhe në një mjedis të pas zakont, pa është rritur në një ambient dhe në një qytetërim të zakont, ku ka ekzistuar edhe kulla, ku ka ekzistuar edhe teknologjia e prodhimit primitive, po e quajun të leshit e këtyre, ku ka ekzistuar një teknologji jashtëzakonisht e sofistikuar dhe artistike e stolive të xhubletës që janë. Po, që janë si për xhubletës. Gjitha këto mjeshtri janë janë përshtatur atyre stolisjeve me motive kulti, me motive edhe me motive mitologjike dhe shijes së popullit ton. Janë, për shembull, po të marrim xhubletën, xhubleta ka dhe djepin, xhubleta ka dhe kullën, xhubleta ka dhe klimën që është një klimë lartë dhe ato lëvizjet atje, po ka nga ana tjetër veshjen e burrit, po ka dhe ciklin e kreshnikëve, aty ka gjallua jo. Fustanellat e tjerë e tjerë. Pastaj edhe në, si që thot, vajza edhe me më gjërë, me gjithat e jetën dhe mënyrën e jetesës dhe me veshjet e tjera që kanë qenë. Për të ndalur pak tek informacioni që kanë të rinë mbi xhubletën. Besoj se ju jeni hasur edhe me të rinë që ndoshta nuk kanë fare informacion se çfarë është xhubleta dhe se kanë parë mbase. Çfarë mesazhi do t'ju jepë ti të rinjve ose për të ndalur pak sa për ta diskutuar mbi informacionin që kanë të rinjt ose si mund ta zgjidhim ne që të rinjt të kenë diçka informacion më tepër për këtë? Kjo është një pyetje që vlen dhe është po thuj se ajo që ka problematike në sotshme edhe për xhubletën edhe për të tjera. Po të shohim xhubletën që propagandohen, që popularizohen, që përdoret në aktivitete të ndryshme artistike, ceremoni e njërën tjetër, neve e kemi përqudnuar. E themi me plot gojë që e kemi përqudnuar. Për shembull kemi brezin e xhubletës. Brezi i xhubletës është 14 deri në 17 cm i gjerë. Ka qenë i bërë me lëkurë, me kujgjit që ueshin ato artizanet atere me kunja, ka nga 900 deri në 1200 kunja, të cilët japin edhe motive gjeometrike vetë pa u zbukuruar. Vajzat e sotshme, të cilat janë edhe të bukura, shtatdarta njërën e tjetërn, ju duket i shik, unë krijohet përshtypja, ju duket nyt që atë jo, brezin e mbajnë ato, po i vënë i përdredhin ca shami. Po, më ka ndodhur kjo ta shikoj tek të cilat shami, me fal, që po, ashtu kanë edhe motive që janë motive turke, indianë, ne ku diun se çfarë. Pastaj i varin edhe nga i shami këtej më tepër, siç duket se ju mungojnë në stolit. Xhubleta duhet trajtu ashtu siç është, kur themi xhubleta etnografike ose etnike kulturës shqiptare. Pastaj nuk ka asnjë pengesë që me xhubletën të bëjnë sfilata, të
ta përdorin në forma të ndryshme, me prerje të ndryshme, me material të ndryshëm, por ama aty do themi jemi tek motive popullore me xhubletë. Po, patjetër më ka ndodhur që ta shikoj këto tek logo i bjeshkëve, që është një tip sfilate që bëhet me xhubleta në Vermosh, ku i kanë parë të gjitha vajzat, të cilat e modifikojnë, duke nisur edhe te kupucët, se edhe kupucët janë pjesë që duhen përshtatur me xhubletën. Kështu që kam parë shumë modifikime, siç po thoni edhe ju, që janë shamit, janë të gjitha gjërat që duhet të ketë kujdes, domethënë sepse ato përfaqësojnë një vend, një traditë, kështu që duhet mbajtur. Por edhe kjo është një pasuri që ja vlen që të ruhet në UNESCO. Ju falenderoj që ishit me ne zoti Jaho, edhe që na dhat më shumë nga ky proces që është shumë i rëndësishëm, dhe urojmë që të jemi këtu përsëri për të folur në lidhje se si mund ta mbrojmë tani më xhubletën, siç do tentoj të bëj dhe UNESCO. Edhe unë ju falenderoj. Faleminderit. Survivor Destiny's Child do të vi tani që ndroni live from Tirana, pas pak do të flasim në lidhje me ato veshje që bëri kaq shumë bujë në media dhe që u tha se është shqiptare, por shumë thonë që ka shumë elemente nga veshjet ballkanike, kështu që e kanë kontestuar veshjen e krijuar nga Valdrin Sahiti për Rita Orën, por jo vetëm, sepse ne sa herë që shkojmë në arenën ndërkombëtare tentojmë që të risjellim motivet tona, kështu që qëndroni live from Tirana. Live from Tirana.